fakte me Adnan Meroftin përkrahet nga Vipa Chips dhe Medica. Si që dini, projekti i unë politik është një Kosovë pavarur, neutrale, e hapur ndaj Serbisë dhe ndaj Shqipërisë, dhe po ashtu ne kemi kërkuar si preventiv që një prezencë më të madhe ndërkombëtare dhe një mbrojtje ndërkombëtare për Kosovën dhe një protektorat apo administratë civile si fazë tranzitore apo kalimtare për Kosovën, ku do të normalizohet jeta, ku do të funksiononin institucionet edhe pas taj të bisedojmë për statusin dhe për ardhmërinë e Kosovës dhe shpresojmë se një ditë serbet do të ndryshojnë pikpamjet e tyre. Kemi jetu bashkë një familje, kemi jetu deri në vitin 67. Kemi bo shkollën fillore bashkë, kemi bo dhe shkollën e mesme normale në pej bashkë. Ai ka qenë njeri ma shumë i tërheqën edhe në i librave. Baciuk Boba i Rugovës, edhe aj ka qenë i donën mas librave dhe ka trashegu një bibliotekë vogërë Rugovë atë Bobës vetë. Allah vetë me vekne me dhe aj ka në pare, po ke bleki libre. Pe gjenasë tonë, si në stokë kur kemi bo shkollën fillore, si shkollën e mesme në pej, ka qenë ekstra maj dalumi për gjeralse. Kemi pas prunat mdhaja në rrgull, në molla e atje, edhe në gjolla, është një bjesht të guri, kush bjesht ka menoll në rrgull, në kësa ishim fillorisa, edhe atje kemi shku një dy vera, si ka qenë tradita e malsorve, më dalë në bjesht. Gjyshi Rusta ka qenë një njeri i lvizive, komtare shqiptare, ka qenë njeri një udhetsi, në mbrojtjes kufive me molin e zi, Rugovas. Aty kanë luftu edhe Shqiptarë, Pesha Papalluzhe, Dërnice, Gjilonit dhe Mitrovice, kur i kanë mbrojt Shqiptarë kufit me molin e zi. A i ka qenë Rusti, ka qenë një prej udhëzve të mbrojtjes aty në kufive. E Uka ka qenë njeri ma shumë, njeri është morë me një biznis të vogël. I kemë na këto molet, a jo morë me një biznis të vogël, e kanë pas një rizhë, i thujmë tu, ku kanë shu trupat tu këtë poshtë, edhe morën me një biznis vogël, po ka qenë njerë që i ka pas dhe shkolla tërë. Ka ditë gjunë italiane, ka pak edhe gjermanisht, tu ka ditë. Ka qenë njerë përparimtarë për kohën e vetë. Na kemë qenë familje madhe e Rugovase, kur kemi orë këtu, në këtë fshatë, në Cars, na kemë pas një bagaj të konflikteve që kanë pas Rugovasit me Malazez, rrëth kufive atje. E historia familjes ka njës e përgjakshme me Malazez. Një ojë është vra në 23-ën me Malazez, lufta në e ka Qakurri. Para ti, lovë i gjyshit, Halili, është vra pashtu në lufta me Malazez. Këtu e kemë pas në një odë modhe të burëve, ka orë një brigadë. Partizane e molit zi. Ajo brigada është qujtë Bokeshka brigada, popullë ka qujtë brigada e zezë, përshka këtë merëve që ka bo, edhe kanë orë këtu e kanë arrestu gjyshin, që ajo brigada e mala zezë. Ajo ka bo dhe të merë ka drenicën e Uka ka qëllu atë ditë një stogaj. Kërë ka morë vërë që ja kanë arrestu babën, a i ka shku nozë në atje, që ka ndodhë atje kur kush sakt nuk e din, për e ka në arrestu edhe Ukën. Se Uka ka shku me ndimu babës. E ka në arrestu edhe Ukën edhe mos djetë. Edhe Rugova Rametlia e ka saksu atë do të dikun ka 10 janari, i 25. Rusin e kanë
duk të në balovan është në, në prumbi i stag, basi nuk bëbën në govës, nuk ditë kur farë gjurme. Një varion të është se është duk dikun ka pro një kesh, është dikun në nëjnë komunë në Skënderajt, do dëshmitarë thëjnë e kanë qunë në drejtim Mitrovic, edhe kanë shduk dikun në nëjnë do proje ka komunë në Skënderajt. Ty me 10 vjetë babë, të në babë, e ka kësë kërë, Fati ka dashë që na kanë trajtu pasanej, pastaj gjithmonë si familje koloke, familje balis, na kanë morë gjithë pasunin me gjithë, me dreth, edhe që thuhet na kanë lëmë me gishtë në gujë, 45. Në që ato rëthonat fështira ka linë rëgova, o rritë në ato rëthonat mërshme që ka pas familje jo. Shumë heret ka fillu rëgova me i dojë zëtë vetit materialisht për mëre. Si student ka punu në shkollën Kastriotit, edhe ka, ka ma vonë ka qenë edhe kërredaktor i gazetë student dhe butare. Atëherë, normal që i ka bundu lek pak ma shumë, atëherë ka fillu me pida. To e di sakt. Rrugova Shokman në gusht i ka pas Recep Ismail në Sabri Hamiti. Shikuar në përgjithësi, kritika të ne mund të themi se është kështu prezente, është pranishme dhe është zhvilluar në një farë mase, por kërkesat që duhet t'i shtrojmë para saj, mendoj në radhë parë janë që ajo të jetë më aktive. Unë të njofë si fëmi, e të njofë fillore, e të njofë shkollë mesme, unë gjithë më bënë këmë pritë diska të modhe për ti. Për që angazhot në politikë, unës, po unë këmë në aspektin intelektual e në aspektin të mërive ti intelektuale, Unë gjithë këmë pritë, për ata ja këmë pasrujt fotot prej fëmijënisë deri sa këmë mujtë i këmë rujtë. Kryesisht kritikën letrare autori duke i bërë një veshtrim të këpamjeve kritike të ne dhe praktikës kritike që zhvillohet këtu, a i paracit të këpamjeve në vetë se kritika është një loj i ledzimi, do të tëtë në kuptimin depërtuës dhe studiuës të fjales. This is the Voice of America. The following program is in Albanian. Presidenti Bush gjithashtu bëri thirrje anëtarëve të Partisë Republikane. Rëgova ka spikua dhe vetë, ka thonë në një jëmë rasisht politikë. Une lidhën demokratike gjithmonë e këmë qujtë lvizë komtare shqiptare për pavarësinë e Kosovës. Kishte një emër domethënës, Brahim, siç e quante nona Suf, ose Ibrahim. Samir tinglonte mbi emri Rugova kur shqiptohej nga të huajt në Paris, Bruxelles, Washington, New York, Bonn,
Berlin, Rom, Vatikan, Madrid, Athin dhe vende të tjera gjithandej në botë. Dietari fleste për dardha turshi, darkën e lamës, karrocën i lire, akulloret me tomël, mullinjt e ujit, qenin e sharrit e shumë margaritar të tjerë me të cilët shpesh kritika ironizant. Në prezencën e ti nuk lejon të flitej keq për të huajt edhe qeverit e tyre, thoshte se nuk në takon të flasin keq për Amerikën dhe Evropën. Unë jem lehe më rritë me ta, a i ka qenë antikomunist, për në shpirt ka qenë i demokrat propër rëndimur. Ju falim derit, e shpalim të hapur këtë kuvend të parë zgjedhor të lidhjes demokratike. I don't like to feel myself as bodyguard because he is a very famous man. I'm not man who is managed to protect him from any attack or always who is with president behind him. Popullet shqiptar është në kopër dhe vogën, a e vlen ideali pavarësis një luft që farë përndodhë në Bosnia dhe cilat dhe të mund të gjastë të jetë apo më shumë vitë. Dhe asë më shumë ku ju njëri si një kryetari i pasës. Unë me ndoj se kemi të bëjmë me një situatë për një shtetë për shkatrohet. Naturisht duhet më ndojmë për armërin tonë, me eshojmë tragedinë në Bosnia dhe Kroaci. Prandaj edhe deri sot kemi bërë këtë politikë që t'i kemi konfliktit të madhë që e kemi vazhdimisht në bikok. Prandaj ne do bëjmë përpjekje që dhe pavarësi të arrijmë me poshtë. Prandaj kemi kërkuar edhe preventive dhe një mbikëqyrje mbi Kosovën. Shpresojmë se të ndrojë edhe konsensa politike të serbe, jo vetëm regjimi. Ju e dini se Rugova vazhdimisht ka thonë, kërkesa për pavarësi në Kosovës është kërkesa jonë optimale, nuk është maksimale. Maksimalja kupton bashkimin me Shqipërinë. Theksojmë se zgjidhja më e mirë për Kosovën është Kosova e pavarur dhe neutrale me gjitha garancat për serbët e Kosovës dhe një protektorat civil ndërkombëtar sipas kalimtarit. Atë që kërkoj unë të kem një autostradë
Prishtinë, Prizren, Lezhë, që do të ishte mjaftë rëndësishme për qarkullim, pastaj kjo tjetra që ndërtohet Durrës, Tiranë, Elbasan, Shkup e tjera që do të vazhdoj, pra edhe integrimet konkrete që do të lehtësojnë njerëzve komunikimin dhe qarkullimin. Mund të them se është një ndër vizitat rëndësishme dhe kontakte të rregullta me The opening have come especially for the opening to Jam shumë i gëzuar se është një ditë historike për Kosovën. Në qëtë kësa jave, si shkeni raportuar edhe ju, pati disa provokime të randa në Kosovë, vrasit të ndryshme të shqiptarëve të shpërtim në Prishtinë, të cilat nuk janë shpjeguar. Dhe nga propaganda serbe u veshën shqiptarëve për t'i akuzuar si terrorist, pra është një etiketë e vjetruar, dhe këto behen me qëllim të gjallis se frikës dhe pasigurisë matë madhe, sepse në Kosovë ka vazhdimisht pasigurisë që kemi thamë, dhe për të njësor spiralin e dhunës që mund të përfundoj me konflikte. Regjimi sërbë nuk ka bashkundor në Kosovë. Ata mund të numërojnë me gjista, por ngritet kjo tezë për një pasigurim matë madhe në Kosovë dhe pretekst për të vrasë shqiptarë, pra është të njohër ato teza që të shpike teza kolaboracionizmi që të këtë pretekst, prandaj edhe nuk qëndron. Thoshte, demokracia e do stupcin të dera, duke e menduar stupcin si sundim të ligjit. Heq se ka dosht bukën e kalamojt. Thoshte, mos në djel në fukaralak. Shumë rol po thuje asë njëherë, nuk kanë ngritur dy gjishtat para publikut, ose gjatë përshëndetje me qytetarët e rast, ai ka bërë një ngritje të ngadalt të krejt dorës. Sërgova ka lujt rolin ma pozitiv që ka mujt dikush me lujt. Kam derin që paharëm derin e kuvendit të tre të lirës demokratikët e Kosovës. Sërgova gjithmon ka thonë, mbroje progu në shpiston. Zonja dhe zëndrimit, ju falemderit që jeni së në kontaktin në shtipit. Ataku i djeshëm i forcave policore u shtarake sërbe në Drenicë, bi populatën civile, soli edhe 20 viktima të reja. The yesterday's attack, Serb police and military attack in Drenica resulted in 20 victims, 20 unconfirmed victims yet. Sot kemi informata se vazhdojnë sulme në fshatin Prekaz. Kjo është masakra dytë gjatë javës mbi popullsinë e Drenicës dhe të Kosovës. Si që dini, në këto masakra u vranë shumë shqiptarë të papajshëm. Këto sulme mbi regionin e Drenicës janë pjesë e programeve për sfastrimin etnik të Kosovës. Dënojmë mash për atakun e djeshëm me pasoja të përgjakshme. Kërkojmë ndërprerjen urgjente të këtyre sulmeve të vdekjes. Kërkojmë nga bashkia ndërkombëtare të marrë masa preventive në Kosovë, edhe sa do bëjmë apel shteteve të bashkuara dhe vendeve të bashkimit evropian që të ndërmarrin hapa të shpejt preventiv në Kosovë, dhe bashkë të përsërisim apelin tonë prezidentit Clinton, kryeministrit britanik Blair, prezidentit Chirac, kancelarit Kohl, kryeministrit italian Prodi, që të bëjmë kështë ka është e mundur për të shpëtuar popullin e Kosovës,
Populli Kosovës i cili me vitet e tëra në sakrificat e mllaf, ka arritur të evitoj konfliktin në Kosovë, që do të ishte i rrezikshëm për gjithë regionin e Evropës Sublindore. Duke pasur parasysh gjendjen e rëndë me Kosovë të këtyre ditëve, kërkojmë urgjentisht që çështja e Kosovës të shtrohet në Këshillin e Sigurimit, që Kosova të merret në mbrojtje ndërkombëtare, të shëndesim të gjitha reagimet e bashkisë ndërkombëtare që dënuan masakrat në Drenicë, dhe angazhimet e paralajmëruara që të mos ndodhë me gjëja në Kosovë. As you know, the ministers of the contact group countries will be meeting in London on Monday to discuss the situation in Kosovo. Dietari kishte një pamje të veçantë. Ishte vital. Este shpejt me hapat mdhenjë, e kisha vështirë t'ja zë hapin. Kur i thosha ndonjëherë se duhet t'i krehte pak, t'i palon të flokt, më thoshte, le Adnan, le se shqiptartë duhet t'a ken kryetarin e Gazerelt. Rugova and I had a very serious and very substantive conversation about the extremely worrisome situation here in Kosovo right now. Thank you. The mandate or the efforts? No, yes, more than a city, but that was the most. Kërkuam nga shtetet e bashkuara që të bëhet diçka urgjentisht për ndaljen e dhunës dhe të sulmeve në Kosovë. Zgjidhja më e mirë për Kosovën është një Kosovë e pavarur. Kryetarë të Kovendit. Ne kemi propozuar një kandidat, është profesor Derzajeti. Partitë tjera trenën kryetarë. A jeni dakord për Derzajetin kryetarë? Partia Shqiptaro-Demokristiane në ZEF. Morin. 2. Socialdemokratet Ilas Kurteshi. Edhe 3. Gjergj Dedaj. A jeni dakord? Për sekretarët kuvendit jetë Pat Mirsi Diva, jeni të akur? Po. Në kam të adoj një betim, a jeni të akur? Ju lutëm të ngritë një në kam. Dhe kam kushtetutën e Republikës Kosovës. Betojmë se tërë fuqin time dhe të pushtoj arritjes dhe rujtjes e pavarësisë e Republikës e Kosovës në tërsin teritorialet e saj, realizimit të lirive dhe drejtave njerëzore qytetare, respektimit dhe mbrojtjes e kushtetutës dhe të ligjeve, rujtjes e paqes dhe mirëqenjes e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës dhe me ndërgjegje përgjegjësi dhe t'i kryjtë të gjitha detyrat e mija. Ju falem dhe. Konstatoj se me ka që gjyllit seancë solemne e konstituimit të vendit të publikë. Mare, mos urgjoni e mos falë, se këtë të mështim të njërës në vërshpia, moni ju qëpë. La situation en Kosovo reste grave et dangereuse.
Nous espérons que le déploiement de missions de l'OSCE et l'engagement de l'OTAN permettront de ramener le calme en Kosovo et créeront les conditions nécessaires à l'élaboration d'une solution politique. Je me permets de souligner que la meilleure solution pour le Kosovo est l'indépendance avec, bien entendu, toutes les garanties pour les Serbes de Kosovo. Monsieur le Président, je suis très heureux de recevoir le prix Sakharov. Andana Gjernej Cigara, pinë kush do anë? Po? Ja, e one bjevë. Ja, ja. Të ne mirë njësë. I have been here many times before, always meet with Dr. Rugova and other leaders in the Albanian community. Falënderoj zotin Maz, ishte për vizitë tuaj që vazhdimisht është ekziston kujdesi i tyre, që gjithnjë më shumë përcohen lidhjet miqësore mes Kosovës dhe Shtetit të Bashkuar të Amerikës. From what I personally saw, I do not hesitate to describe the event as a massacre, obviously a crime very much against humanity. Në këtë kështjellë e cila ndodhet mbrapa me e këtu, u vullos fati i ardhmërisë Kosovës. Le prochain jour vous offre une occasion unique de franchir une étape décisive vers la réconciliation. D'engager un processus conduisant à une autonomie substantielle du Kosovo dans le respect des droits de chacun. Signature est close, je vous remercie. Që estimej mali ti, Adnan, ishte vendimi ti për të hynë flak në Kosovë. A i zëllë të ndaj fatin me qytetarët e Kosovës. Dhe u menoj se a i me këte, do më thonë, ka firmos edhe trimrin e ti legjendare. Eshtë që vuko a je kilfo arete le bombardimo e trouver une solution clairement politique. Vous savez maintenant qu'il faut Belgrade sur les voies diplomatiques s'engager, accepter quelque chose, accepter voir l'accord. Parce que nous avons cette voie sur laquelle on travaille. Il faut, les voies de Rambouillet. Les voies diplomatiques de Rambouillet. Bon, ça veut dire qu'il faut trouver des solutions. Never. He didn't want stopping bombing. Not at all. A me non risulta assolutamente, diciamo, che Rugova abbia chiesto questo, che diciamo non. I think the Serbs, after some time, thought about it to kill him. E allora noi mandammo a prendere Rugova. Con un aereo dei nostri servizi lo portammo a Roma. Per professor Agonin che mi ero per pie che ma tu dimmi di sca qua sta sca per fatto che se non vorrem vesh e io sni humbie male per me per mua personalisht edhe per familjet e tyre. For Rugova. Rugova to be our president. Rugova!
Je suis pour travailler, pour voir, pour reconstruire le Kosovo. I am very happy today to enter in Kosovo with international presence. Rugovizmi është shkollë, familje, akademi, shtet, është këmbë, është humanitet, është besim në Zot. Është një ditë e madhe për kryeqytetin dhe për gjithë Kosovën, sepse po e bekojmë figurën e themelit të një tempulli të shenjtë që i kushtohet nënës së dashur shqiptare kosovare dhe nënës së njerëzimit të lumturës Nëna Tereza. Po fillon të realizohet ëndra e jon, pra ëndra e shqiptarëve, që të lidhemi dhe të kemë korridor e rrugë të mira, që do të jenë për zhvillimin ton, për integrimin ton, edhe për integrimet evropiane, edhe euroatlantike, edhe miqësime Amerikën për gjithmonë. Kur shoh malet e çara, djem më krenar në jetën time. Fjala e dietarit drejtuar qytetarëve për shëndetin e ti, pas kthimit nga Gjermania në vitin 2006, është ndër aktet më heroike, morale dhe njerëzore të një burshtetasi. Ky veprim është respekt për qytetarët e Kosovës dhe njohjen e Zotit. Qytetarët e nderuar të Kosovës, zonja dhe zotrinë, të shtunën në ktheva nga Gjermania, ku isha në spitalin ushtarak Amerikan për testime dhe përsherim. Pjeket kanë gjetur se huaj nga kanceri lokalizuar në mushkëri, andaj me kanë caktuar një terapi intenzive shëruse. Në këtë rast, në mjët e veçant, falënderojm nga zemra qeverinë amerikane, që këto dit u kujdes dhe bukujdeset për gjendjen time shëndetësore. Qytetarë të dashur të vendit tim, jam i bindur se mendimin e Zotit do të ka përcej edhe këtë betej dhe do të vazhdojnë të punojnë së bashku më fuqishëm për njohjen e pavarësisë së vendit tonë Kosovës, sa më parë nga misë tonë Amerikan e Europian. Pres për krajën tuaj si gjithmonë, Zotë ju bekovë, Zotë e bekovë misë të Kosovës, Zotë e bekovë Kosovën, falem nërë. Thank you.
Shofa së rrugove një udhëheq ma të sukses. Ta duash rrugovën nuk është qështja, ta njësh atë është esenca. Ai s'ka ditë bërëndan kujtë dresh me gojë mi thonë kur. Motoja jonë e përjetëshme duhet të jetë në hap me dietarin rrugova. Te dhe në burra e sa thymje dhe kanë bërë publike, ai kur s'ka raku. Ne do të themi mjaft, Kosova duhet t'i edhe pavarë. Me rastin e ndrymjetës së dietarit, njerëz eminent botëror thanë, George Bush, president i SBA-ve, Presidenti Rugova për shumë vite udhëhoqi fushatën për paqë dhe demokraci në Kosovë dhe fitoi respektin e botës për qëndrimin e tij parimor kundër dhunës. Shtetet e Bashkuara kanë humbur një mik të vërtet gjatë viteve të konfliktit. Ibrahim Rugova ishte zëri i arsyes dhe maturist që i ndihmoi popullit Kosovës për të vënë bazat për një të ardhme paqësore. Humbja këtij zëri në këtë kohë vendimtare është posaçërisht tragjike për Kosovën. Më lejoni t'ju siguroj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbesin të përkushtuara për të punuar me gjithë njerëzit e Kosovës për ndërtimin e një ardhmërie që është stabile, demokratike dhe përparimtare. Jacques Chirac, presidenti i Francës, thotë: "Sot Franca jep homazhet rolit historik dhe kurajës politike që animuan Ibrahim Rugovën për të mbrojtur gjatë viteve 1990 të drejta demokratike të një popullit kosovar dhe për të punuar në kthimin e paqes dhe pajtimit në regionin e tij. Përgjegjësia tani i takon të gjithë përgjegjësve politik për të marrë përsipër amanetin e tij dhe të shpihen në të mirë procesin e negociatave me një shpirt realizimi, tolerance dhe dialogu si që kishte ai. Franca shpreh urimin që Kosova do i tregohet besnike këti zhvillimit të thellësimit, të pajtimit për t'ja afruar Kosovën bashkimit evropian. Tony Blair, kryeministër britanik, thot: "Presidenti Rugova ishte një forcë rëndësishme në jetën e Kosovës për shumë vjet. Populariteti i tij në mesin e popullit të Kosovës dëshmon në mbështetje të gjërë për përpjekjet e ti, jo violente për të ardhmen e Kosovës. Jam shumë i lumtur që e kam pasur rastin të takohem me të." Elliot Engel, kongresmen amerikan, thot: "Sa më shumë që e kam njohur, e kam kuptuar përse ai ka folur as pak. Gjë që e ka bart atë më të fort. Ai ka qenë lider shumë i qetë, efikas. Ai e ka ngritur çështjen e pavarësisë së Kosovës në nivel të duhur. Njerëzit e tjerë nuk kanë mundur ta bëjnë këtë. Ai ka folur but, por ka qenë shumë efektiv njëkohësisht." Salih Berisha, atko kryeministri i Shqipërisë, ka deklaruar: "Doktor Ibrahim Rugova për 18 vjet udhëhoqi qendresën legjendare të qytetarëve të Kosovës për liri e pavarësi. Ai u shndrua në mishrim dhe aspirat të shpresave idealeve më fisnike të qytetarëve të Kosovës, të cilat i mbrojti me një përkushtim të jashtëzakonshëm. Me një qendresë epike, me sukses të madh, ai arriti atë që duhej. Sot ai ndahet nga qytetarët e tij që aq shumë e deshën dhe e respektuan. Ndahet nga familja, ndahet nga miqtë e tij, por jeta, shpirti, vepra e Ibrahim Rugovës shndrohet në dritë, në frymëzim për të gjithë qytetarët e Kosovës, që me përkushtim, tolerancë, të qojnë përpara Kosovën si shoqëri demokratike të qytetarëve të barabartë përpara ligjit
si një vend të pavarur i sigurt në të ardhmen e ti europiane, integrimin në NATO dhe në bashkimin europian. Bob Dole, senator amerikan, thot, kur e kam takuar Ibrahim Rugovën për herë të parë, ai duke si një zë i vetmuar, në betejë të vetmuar, duke bartur një shall që thoshte se do ta varte vetëm kur ta sheh vendin të lirë. E shikoja duke ndjekur ëndrën e popullit të vet nën kushte të jashtëzakonshme, me urtësi dhe këmbgulësi, dhe u bëra admirues dhe shok i tij. Çfarë knaçie ishte ta shoh më në fund në Prishtinë pa shallin e tij. Mbaj zi për ndërmjetën së bashku me tërë popullin e Kosovës. Derisa Kosova e fitoi lirinë në udhëheqjen e tij, tani përjetoi një humbje të tmerrshme në një pikë kritike, kur shumë punë mbetën për t'u bërë. Ndërsa, zonja Irena Sokolgorski, presidente e Universitetit të Parisit 8, në vitin 1996, për Ibrahim Rugovën thot, doktor Ibrahim Rugova, teoricien dhe kritik letrar, para se shqiptarët të goditeshin përsëri nga gjëmat e erta të historisë evropiane, është përcaktuar për aksion politik në mbrojtjen e ekzistencës. Po kënë zënës i vjetër i Roland de Bartit, i cili ka medituar dhe shkruar shumë mbi relacionet forcë dije, nuk është angazhuar në një rrugë të çfarëdoshme, por universalizmi i tij është vullneti absolut për të luftuar për të drejtat e njeriut dhe për demokracinë. Kjo ka shtyrë të praktikojë dhe të bëjë të ndiqet një politik e mosdhunës absolute e cila duke e parealizueshme në kontekstin e luftës dhe të vlimeve nacionaliste, i etshëm për tolerancë dhe hapje ndaj Evropës. Universiteti Paris 8 është shumë i nderuar për pranimin në cilësinë e doktorit të nderit honoris causa të Ibrahim Rugovës, shkrimtar pacifist dhe i guximshëm në rrugën e tij. Të mos pyesim sot, thot kjo e nderuar, se çpresim nga Ibrahim Rugova, por më mirë të pyesim se çpret një njeri i till nga ne. Kë fort ka qenë, kur ka ngu lajës, kë mujtë aty, mu morë vështë të një, hajtë edhe pjabojmë edhe jashtë. Kjo është pish, po në Rugova si thojmë edhe më likë. Kjo pish është mjellë në vitin 1962, kur kem qenë dikun në klasën e 7-8. Në atë ko, arsimtarë të tani pa të nëpru, do pisha me mbjellë parkun e shkodhë, sa të një stakë, edhe një nëzënëzën në edhuru në arsimtarë nga një pish. Kanë qenë dy pisha këtu, do të një imja një Rugovës, kam betë si simbol, që e ka mbjellë Rugova. Sot, familia Rugova përfaqëson institucionin moralo-trashigues të dietarit në krye me zonjën e parë historike, Fan Rugova. Vajza Teuta, djali Mendimi, me Blerinën dhe fëmijët e tyre, Evën dhe Arjanin. Si dhe Uka, me Blertën dhe fëmijët e tyre, Ana Sofi, Lizabeta dhe Leka. Krejt në fund, po ju shpalosi një ndjesi personale të pathën deri më sot. Kur isha afër Ibrahim Rugovës, më dukej se po e preku qiellin me dorë. Sot, s'po nxjerrim jashtë lot dietari ynë për ty, ata po na rrjedhin për brenda. Falënderit që na përket dietari ynë, qiellori Ibrahim Rugova. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Vipa Chips dhe Medica.